Nora Istrethi është padyshim një ndër emrat më të suksesshëm të diskografisë shqiptare. Një ndër mbretreshat e klikimeve edhe në sezonin e verës që lam pas. Nuk është një surprizë për publikun Vallëzimi, pasioni i saj që fëmijë. Sensuale, por edhe energjike do ta shohim në disiplina të ndryshme Vallëzimi. Nëse nuk e njihni grintën e saj për të luftuar, Dance With Me do të jetë prova. Gent Beko, shumë dimensionale karriera e tij. Skenarist, autor, producent dhe një karriere pasur aktoriale. Autori i 3 filmave me metrazh të shkurtër dhe 2 serialeve sitcom, Radio Radio dhe Superbar. Dhe me po aq përkushtimi dedikohet projektit të tij më të ri që do t'i shtohet një CV të pasur e të gjatë, Dance With Me. At the end of this story maybe you will gonna hear a lot about me. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Si dhnona, jo, veç më snet kalzaj. Ka do mundohen të jenë fair. Në fillim, do më ka qenë qik problem, kjo impakti në fillim, do më që si ta kap, mos e kap fort, mos e kap but, mos e vras, mos gërvish, mos e përplas për tokë. You've been tired of watching me, forgot to have a good time. Në fillim më zhdukur një qik i fjetur, po avash ko pas ko e këm po që nuk është, mundet me arritë shumë. Na ndisni. Unë s'po ju putë. Thank you.
Altin Bejko. Nora, megjithëse ke vetëm pak ditë që ke vendosur firmën në gjendje civile, burrat ngelen në luftë për ty. Mirë, një Carmen Joshse, dukeshe shumë bukur. Jemi, siç e shikoni këtu, me Oltën dhe Devisin, të cilët ndodhen në fronin simbolik mbretëror. Është një detaj dhe një element që identifikon Dance With Me. Kujdes, vajzat e djemë, ky rezultat mund të jetë i përkohshëm. Artist më të bukur dhe më simpatik. Mos shkoni juve, vajza, sidomos te klinika Vivja. Një pjesë e juaj e frekuentoi klinikën Vivja, ato që ende nuk e din, është njëra klinikat më të mira në qytet për trajtime dermoestetike. Unë do t'ju lë për pak, sepse më duhet shkoj tek çifti që sapo ka përfunduar performancën. Sa bukur që më ndje kjo kamera këtu, sa e lumtur jam që lëviz këtu në këtë skenë, në fakt, neve nuk ecim, por vazhdojmë. Mirë, ja ku jemi së bashku, të dëgjojmë për shtypet e Robertit që duket gjithmonë sikur vjen nga një univers tjetër. Për mua ishte një dans epik, fascinant, i mrekullueshëm. Tinora e mrekullueshme, e bukur, seksi, shumë prezente, që më ringjalle pak disa emocione. Më bërë, në fakt, më bërë që kushtoj pak në kohë, edhe më duke pak si Liliana Cingu që së bashku me Recep Çelikun, kërkonin të ringjallnin nga errësira e harresës, Besim Zekin, për t'i marrë në një menazh atruar përvëlluese ashtu siç ti e dita bësh dhe ta gatuosh. Por Nora e dashur, Gent Beko është si Zaganos Beu, nuk është ai Gent Beko që shef atje. Është i kamufluar Gent Beko, është i rrezikshëm, ti kujdes. Valdona. Nora, jam shumë dakord në fakt me Bertin, e bukur, elegante, femër. Për një moment më duk sikur isha në fakt në teatrin, në operë dhe po shikoja një shfaqje baleti. Ishit shumë bukur, shumë bukur. Albi do t'api një vend atje në skuadrën e tij. Mbi të gjitha po flasim për Carmen, një nga perlat e muzikës klasike. E para, e dyta, Nora. Bukurim ma gjepse, është vështirë sikur vetëm qëndroje aty, si me ndoni, apo? E pa mundur mos shikonin ty. Genti, mjaft mashkullor, mjaft mashkullor. Pretendoja të shikoja qikë si, ke përshysh, si Skënderbeu, vetëm shpata i mungonde. Presën më shumë nga ju, se e shikoj që mundësia është aty, por vërtet në sot në ca situata mjaft kënajse, falenderit. Do marim pikë të uaj e tani, filloj me njerë me Robertin. Sa pikë? 5 pikë. 5 pikë. Bona. 7 pikë për mua. Kemiko, sërisht, 5 për mua. Mesatarja juaj është, shfaqet tani në ekran, kaluan të parët apo mbetën të dytët në klasifikim? Froni më duket se i takon përsëri Oltës edhe Devisit. Përkohësisht gjithmonë 5.6 mesatarja juaj. Faleminderit për koreografinë që sollët.